Vetëm gjatë vitit 2016, në sektorin privat janë gjetur 1.100 punëtor të cilët nuk kanë pasur kontrata të punës. Kjo është bërë ditur nga 5.900 inspektimet që janë bërë në teren nga inspektorati i punës. Këtë institucion thonë se sektori publik qëndron mirë në aspektin e lidhjes së kontratave të punës, por në sektorin privat numri atyre të cilët punojnë e nuk kanë një kontratë pune, vazhdon të jetë në përmasa shqetësuese. Vetëm në këtë vit do të kemi bërë rreth 5.900 inspektim në këto 10 muajt e parë, do të që në secilin e rast, ne e shohim në radhë parë çështjen e kontratës punës, që është bazike sa i përket marrëdhënies punës, që mos flas në rastin konkret tash edhe për çështjen e sigurisë dhe shëndetit të punës. Ne kemi pa edhe fushata vetësuese, do të që me ngrit vetdijen e punëdhënësit që çështja e kontratës punës është çështje bazike pa të cilën nuk mundet të ndërtohet një raport në mes të punëdhënësit dhe punëtorit. E ministri i punës dhe mirëqenjes sociale Arban Abrashi ka thënë se inspektorati vazhdon të ketë mungesë të inspektorëve. Ai thotë se vazhdimisht është kërkuar në Ministrinë e Financave që të rritet buxheti për inspektoratin. Sfida më e madhe kësaj është mungesa e inspektorëve ose numri i madh vogël i inspektorëve. Ne kemi bërë kërkesa të vazhdueshme në Ministrinë e Financave për buxhet shtesë, për numër të madh të inspektorëve, sepse mendojmë që për këto edhe forcojmë ekonominë formale, realisht edhe sjellim më shumë tyra në buxhet. Diçka është aprovu, diçka mbetet më aprovu, si do qoftë kemi pas një konkurs këtë vit edhe për 6 inspektor, kjo është sa do pak një rritje edhe një shtesë. Në vitin 2015 janë regjistruar 1860 persona të cilët nuk kanë pasur kontrata të punës, por sipas të gjeturave të inspektoratit, numri i personave të cilët punojnë pa kontrata vazhdon të jetë shumë i madhë.